Më fakt, edhe ne, për ditur si ndërtojmë aleancën dhe marrëdhëniet për nesër. Ne fatmirësisht luftën Ballkanit të fundit kemi pasur në më themi edhe luftën në Maqedoninë e Veriut, por luftën midis shteteve ka qenë në 99-ën. Ne shpresojmë që nëpërmjet diplomacisë të arrijmë qëllimin e përbashkët. Serbia do të bëhet antare e Bashkimit Evropian. Synimi i saj politik kjo ka qenë. Si luan Serbia nuk është politike e brendshme jona tani të merrem me politikën e brendshme të Serbisë. Ne intereson kur vjen në Tiranë dhe arkitektura e Ballkanit është e gjitha që të integrohet Bashkimin Evropian? Po ose jo, ne këtë synojmë. Edhe marrëdhënien me Serbinë, dhe të njëjtë Kosovën. Nuk e synojmë. Është synimi i përbashkët që bakojmë mos ketë luftë. Nuk e synojmë në teori, sepse ne shikojmë dhe veprimet që ndodhin. Në praktikë, në praktikën konkrete, në praktikën Ballkan, dhe gjithë ato gjëra që vetëm i pyet ka vonë problemin. Edhe ju e gjeni që kontra, dhe kush e bën diplomatikë? Kush e bën problemin? A vini ka ndonjë problem? Kush e bën pas bisedës? Kush e bën sigurinë ajo në Ballkan? Ju pyetesh ti, kush e bën sigurinë në Ballkan? Pse kemi qenë kundër procesit Berlinit. A do të futemi këti debati? Po t'ishe ata kundra, o për mba në bërë në samitin Tiran. A më kuptonë, se shumë e thjesht gjë, se gjithë ka është negativë. Jo, nuk është shumë e thjesht gjë. Pra, pse erdhen për samitin e procesit Berlinit në Tiran? Pos në qonet e samitin. Jo, se përshin dhe logike e arkitekturës e rajonit. Du të këthejmë këtë samiti këtu, sepse po dalim, të hapim temat pastaj për Open Balkan. Jo, mos shkojmë pas tjetër dhe dalim kësaj edim politikën shqiptare, politikë të jashtme ka vendosur Tiranën në nivel të barabartë proaktive për të zgjidhur problemet që janë të fshinjësisë dhe të tjera që janë palëve treta që po hyjnë në rajon. Të barabartë me kë? Të barabartë me çdo aktor tjetër. Ke patur presidentin e OSBE-s, i qenë në OKB, edhe tani me samitin e Tiranës, që po vjen Zelenski në Tiranë, është pjesë e politike të jashtme proaktive, e cila hyn në barazi dhe ka bërë Tiranë, thashë që në fillim, nga koncepti që ke pasur për 60 vjet Tiranë, Shqipëria është vend gjeografik i rëndësishëm, ka qenë fjalë. Po tash është diçka që tjetër e blefshme edhe për sigurinë tënde, për edhe për të ardhmen politike dhe ekonomike të vogla. Politikisht dhe ekonomikisht asnjë gjë nuk e shërbej Shqipërisë. Ne do të vendojmë këto aktivitete, se do të thotë diçka politikisht dhe ekonomikisht. As politikisht, as ekonomikisht, as në fushën e sigurisë nuk i shërben asnjë gjë. Nuk i shërben asnjë gjë. Tani çfarë po thosh? Po tani jo. Një sekond, unë po flas për ndimin e tyre. Po bën një qeveri është diçka negative. Po flas për ndimin e politikë lokale. Po prit më të mbaroj. Ndrohet në Shqipëri, është më e madhe se politika lokale. Më lehtë tash të flas kënd vështrimit tim, pastaj ti vazhdo tëndin. Në fushën e sigurisë ka ndodhur në 2008 kur është antarësuar Shqipëria në NATO dhe është mbyllë historia. 2009. Në 2009 dhe është mbyllë historia. Po. Në fushën e politikës, në fushën e bashkëpunimit rajonal. Në qoftë se ti e çon sukses shmangjen e Kosovës dhe atashimin e politikës së jashtme të Shqipërisë në rajon bashkë në funksion në qendrim politikës së jashtme të Shqipërisë shumë qartë në Kosovë. Në funksion të politikës së jashtme të Serbisë, atë bëjë faktor ti, por nuk je faktor për shqiptarë, atë je faktor për tjerë. Më kupton pak. Diplomacia nuk është vetëm se si e mendon ti apo një aktor, është dhe dinamike gjatë gjithë kohës. Ti do bërë shmos të arish objektivin. Objektivin Shqipërisë është kundër Kosovës? Të po thua? Më thuj çfarë ka bërë provës. Objektivi i Shqipërisë është kundër Kosovës. Nuk arrin, unë e kuptoj objektivin tënd ministrit të jashtëm, po jo të kryeministrit. Si arrin? Po jo. Si arrin janë shtatë në forma diplomacia. Nuk ka një. Për cila forma? Si mendon ti vetëm kjo është? Ma trego që ultimatumin që i dha Rama për një për 20 dhe për 40. Ti je pro integrimit të Bashkimit Evropian me njëri tjetrin një herë, po apo jo? Po lem se do më bësh pyetje ti më këtu. Po më është fakt se çfarë është çes jam. Dëgjoj, po flasim për qeverinë dhe ti më thuaj. Po të bëj pyetje si kjo është akti. Ultimatumi i Ramës për qeverinë e Kosovës në lidhje me asociacionin. Çfarë është shumë e Kosovës kjo? Nuk po kuptohemi. Para 2 vjetësh kur ndodhi lufta në Ukrainë, dukesh se kuzdish gjithçka që thoshin në televizion apo te qeverisja që ka impakt direkt edhe te xhepat e qytetarëve. Mbajmë çmimin e vajtullit, çmimin e naftës, të energjisë etj. Duhet si justifikim diçka e largët, është shumë e afër.